të ja dëgjuar argumentat si është raporti me denoncimin tënd dhe të dëgjuarin përballë. Po kaq që dëgjojnë. Varet nga veshi. Kaq që dëgjojnë. Veshi në pikpamje fizike. Po për çështjet e bujqësisë duhet të dëgjosh me zemër, nuk duhet të dëgjosh me vesh. Për më tepër kur përballë ke njerëz që këtë ju hyn edhe këtë ju del. Sepse formimi i tyre është komplet tjetër nga ai për cilin ti flet, bujqësori, apo ekonomiku në disa raste, por edhe dëshira është pikërisht që ajo që dëgjon të kaloj tranzit, jo të mbetet. Atëherë vjet në funksion zemra. Për bujqësinë, për popullin e fshatit, për ata që prodhojnë atë që është jetike për ne, ushqimin. Natyrisht duhet dëgjosh me zemër. Ata nuk janë njerëz që punojnë brenda një ambienti mbyllur që është fabrik, fjala bie, magazin, e kështu me radhë. Ata janë njerëz që punojnë poshtë, natyrë, në natyrë. Dhe shikoni që bukur i ka. Pastaj dy gjëra, këto janë pastaj është pasioni jote. Jo, këto janë gjyrat e asaj pune. Këto janë gjyrat e asaj pune. Dhe ky është produkti. Po qetarisht ke ky produkt e ka shumë mund dhe shumë sakrifica. Shumë sakrifica. E qartë, Divjaka është pasioni jote. Kështu që ka njerëz që të dëgjojnë fizikisht, po ka njerëz që e bëjnë tranzit atë që ti thua, siç ka njerëz pastaj që dëgjojnë me zemër. Kela bie për ato kostot e grurit, një vit më pas u ndërtua një politik për të mbështetur grurin. Për shkak të luftës në Ukrainë e kishim mjetike që ta mbështesim të mbështesim fermerin të prodhonte grur këtu. Politika u bë gabim. U bë gabim. Se, dakord, është një fjalë gojë të thuash, ose një fjali, do mbështesim me kaq lek për dënym grurin. Po, është tjetër gjë ta bësh efektive atë politik e që të përfitoj edhe bujku, përfitoj edhe ekonomia kombëtare, përfitoj edhe qytetarin në fund fare. Është tjetër gjë komplet. U bë politika, po u bë gabim. Ne, në të gjitha politikat që kemi për bujqësinë, mbështesim si për faqen, ndërkohë që nëna duhet prodhimi dhe cilësia e tij. Dy element shumë të rëndësishëm për qenë treg, e për të vlerë ajo që ti prodhon. Kjo do thotë pastaj që dëgjosh kështu, këtej, edhe ta nxjerrësh. Ti nga krau tjetër dhe dështon politika atje. E kuptoj. Më thënë, ajo gruaj dështoi. Tani ne nuk duam që të dështojnë këto të tjera. Dhe jemi në një moment ku bujqit duhet të aplikojnë për të marrë gati 51, 52 milionë euro që janë për këtë vit në buxhetin e shtetit si subvencion i drejtë për drejtë. Dhe do doja shfrytëzoja edhe këtë rastin për t'u thënë bujqve që bashkohuni dhe aplikoni. Edhe ata që kanë sipërfaqe të vogla, po të bashkohen në aplikim marrin 100% të asaj vlere. Kështu që është shumë e rëndësishme që kjo gjë jetë përcillet si politikë e mirë për bujqit, por në krahun tjetër shumë e rëndësishme që të ndryshojmë ne. Pushteti vlen për të ndryshuar, e për të qëndruar, e për të ndërtuar një knet ku s'lëviz asgjë. Duhet ndryshosh. Sa kohë që kostot ndryshojnë, puna ndryshon, njerëzit ndryshojnë, kërkesa ndryshon, atëherë po edhe ti duhet ndryshosh.